Përshëndetje miq, mirë se vini përsëri në kanalin Mëso Anglisht Falas. Në mësimin e sotëm do të përqendrohemi për të mësuar një tjetër folje shumë të rëndësishme në gjuhën angleze në kohën e tashme. Pa humbur kohë, fillojmë me zgjedhimin e foljes. Fillojmë si gjithmonë me veten e parë njëjës, pra unë vi. Në gjuhën angleze mund të thuash I come. I come. I come. Për shembull, unë po vi tani, në anglisht mund të thuash I'm coming now. I'm coming now. Unë do të vi nesër. I will come tomorrow. I will come tomorrow. Dhe shembulli i tretë, unë vi javën tjetër. I come next week. I come next week. I come next week. Më pas kemi veten e dytë njëjës, pra ti vjen. Në anglisht do të thuash you come. You come. Për shembull, ti vjen vonë ndonjëherë. You come late sometimes. You come late sometimes. Shembulli i dytë. You always come late. You always come late. Dhe shembulli i tretë. You come to my house. You come to my house. You come to my house. Shohim tani veten e tretë njëjës për gjinin mashkullore, pra ai vjen. Shohim si mund ta shqiptojmë. He comes. He comes. He comes. Për shembull, ai rrallë vjen herët. He rarely comes early. He rarely comes early. He rarely comes early. Shembulli i dytë. He always comes on time. He always comes on time. Dhe shembulli i tretë. He comes with his friends. He comes with his friends. He comes with his friends. Dhe më pas kemi gjinin e tretë, pra veta e tretë, gjinia femërore, pra ajo vjen. Në gjuhën angleze mund të thuash she comes. She comes. She comes. Për shembull, ajo vjen gjithmonë me vonesë. She comes always late. She come always late. Shembulli i dytë. She comes in the morning. She comes in the morning.
Dhe shembulli i tretë, she comes with her friends. She comes with her friends. Më pas shohim me kujdes veten e parë shumës. Pra ne vim. Në anglisht mund të thuash we come. We come. We come. Për shembull, ne vim këtu çdo mëngjes. We come here every morning. We come here every morning. Shembulli i dytë, we come together. We come together. Dhe shembulli i tretë, we are coming to help you. We are coming to help you. Më pas shohim veten e dytë shumës. Pra ju vini. Në anglisht mund të thuash you come. You come. Për shembull, ju vini këtu çdo mëngjes. You come here every morning. You come here every morning. You come here every morning. Shembulli i dytë, you come late often. You come late often. Dhe shembulli i tretë, you come here alone. You come here alone. Dhe si përfundim kemi veten e tretë shumës. Pra ata ato vinë. Në anglisht mund të thuash they come. They come. They come. Për shembull, ata vinë çdo fundjavë. Në anglisht mund të thuash they come every weekend. They come every weekend. Ata vinë në mbrëmje. They come in the evening. They come in the evening. Dhe shembulli i tretë, they come home. They come home. They come home. Dhe tani, si përfundim, përpara se të mbyllim mësimin, do të shohim edhe një herë zgjedhimin e plot të foljes. Si gjithmonë, do ta përsëris 2 herë, pak më ka dalë, dhe herën e tretë do ta përsëris pak më shpejt. Fillojmë. I come. I come. You come. You come. He, she comes. He, she comes. We come. We come. You
come, you come, and they come. They come. E shohim përsëri, por tani pak më shpejt. I come, you come, he, she comes. We come, you come, they come. Pra, ky ishte zgjedhimi i foljes the ose to come në gjuhën angleze. Shpresoj që mësimi të ketë qenë i vlefshëm. Faleminderit që ishe këtu dhe sigurisht shihemi së shpejti në videon e radhës. Goodbye.